Tema që sot, inshallah, me lejen e Allahu xhalla xjalaluhu, do të ligjërojmë shkurtimisht. E kum qujt me një emën për shkak të një thonjes që e kam lexuar nga Hasan el Basri, një dietar, një njeri shumë i mençur dhe i urt. E kum qujt temën rrugicat e shejtanit për mashtrimin e insanit. Edhe pse fjala shejtan edhe insan është në gjuhën arabe, mirë po të dyjat përdoren edhe tek ne. Me thonë, shejtan të gjithë e dinë se është djalli, dreqi, dhe e dinë se insan është njeriu. Mirë po, rrugicat dhe metodat e shejtanit për mashtrimin e insanit janë të shumëta. E kum qujtë kështu për arsye se e lexova një fjalitë këti imamit të njohur Hasan el Basri, i cili është pyetur, e janamu iblis, e kam pyetur, o hoqë ndërum, thëtë, a flen shejtani, a e merë gjumi shejtanin, kjo përgjigj tha launama le wajadna rahatan, sikur se të flente shejtani kishte me gjet pushim, na kishim u relaksu, kishim u kënaq, kishim me qet shumë më të lumtur. Mirpo për fat të keq ai nuk flen, mirpo as tjerët nuk i lënë me flet. Tha sikur se të flente shejtani na kishim me qet shumë më të relaksuar edhe shumë më të lumtur. Gjithashtu fjalë tjetër që më kalon për shtypje, thon disa selef, disa nga të parët tan, nga dhe generatat e arshme, nga generatat e arta që kanë qenë, thënë, jemi takuar me shejtani dhe kemi besedu me të. Tash na nuk pohim në atë mesele se qysh jenë taku me shejtani, e qysh kanë folë me shejtani, e ku kanë mujtë më taku e ku të adjune. Këto se ende kur vjen islami edhe këthët kështu, na ashtu e marim edhe pranojmë. Thët dison nga selefi, jemi takuar me shejtani dhe na ka thonë. Thët shejtani, jem takuar me dison njerës, jem takuar me disa njerëz edhe kam qenë unë ai që i mësoja ata. I mësoja njerëzit se qysh me vepru edhe çka me bo, çfarë gabime. Ndërsa tash ka ardhur koha unë po takohem me njerëz, ndërsa ata po mësojnë mu. Subhanallah. Shejtani fillimi ka mësuar njerëzit, mirë po tash shejtani po thotë se po takona me njerëz, ata po mësojnë mu. E tregojnë si një lloj barcolete, mirë po sa për relax në Egjiptin e sotshëm. Që Allahu xhalla xjalalu ka dashur të ka shtiru inshallah dhe Sirinë dhe vende tjera arabe inshallah i shtiron prej zullumçarëve dhe munafikëve, kafirave. Thuhet se shejtani ka bënë një debat me Mubarakun, ish kryetarin e Egjiptit 40 vjeçar. Edhe thot, "Çysh po i mashtron ti njerëzit e vet Mubarakin?" Mubarakin në esencë vet shejtani. Thot, "Çysh më i mashtru?" Thot, "Unë i mashtroj çështu, ja çelin një derë, nëse s'ku vjen aty, ja çelin një tjetër, e mashtroj aty, e mashtroj këtu edhe i thirin njerëzit çështu." Kënë se tash po e vetë, shejtani Mubaraki thot, e ti qysh i mashtron njerëzit? Thot, valla unë e qështu qështu. Thot, ja, ja, haram, haram, shumë është kjo, nuk bon kështu të apëtan. Me dhe me këse njerëja ka kalu edhe shejtani të apëtan. Shejtani o bon këtë ashtë ka ardhë që po të ka thonë që te e për është kjo apëtan. Nuk bon me bon që ka zullum apëtan. Nuk bon me rajt që ka të shumë. Nuk bon me mashtru me trathu që ka të shumë. Edhe kjo fjala e selefëve poli dhe subhanallah, thot kemi takuar shejtanin, thot shejtani ka thonë se ai më taku me njerëzit i ka mësuar ata. Ndërsa tash po takohem me njerëzit, un po mësoj prej tyre. Para mendo gjenerata e ardhur kur ka qenë? Para 13 shekujve, 14 shekujve. Po sot më u taku me shejtanin njëri, çka bën? Çka fol? Shejtani nuk ka nevojë me fol se i ka argat të vet, i ka nipat të vet, i ka ndimsat të vet. A thua vall se kush është shejtani në esencë? Ne të gjithë se të gjithë e dimë se shejtani është armik i yni. Këtë e dimë se cili. Inna shejtane lakum aduun. Allahu xhalla xjalalu thot në Kur'an, thot vërtet shejtani për ju është armik. Fattakhidhuhu aduwa. Edhe ju merreni si armik. Nëse një njeri i ki armik, merre si armik. Mirë po na për fatkeq, atë që e kanë armik e marrin si mik. Ndërsa shejtani në esencë është kryengrit si kryesor. Është larg mëshirës dhe larg hajrit në çdo aspekt. Është kryengrit si kryesor, është larg mëshirës, Allahu xhalla xjalalu, edhe larg çdo hajri, çdo punë të mirë. Gjithashtu morali dhe edukata e shejtanit janë zero ose nën zero. Shejtani nuk ka edukat, nuk ka moral, nuk ka tërbije, nuk ka etik, gjitha janë zero. Ndërsa fjalët dhe punët, veprat e tij janë të fllihura dhe të ndyra. Ky është shejtani në esencë. Ai është kundërshtar i çdo fjale, pune, pëlqimi të mirë e korrekt. Çdo herë domethënë shejtani kemë gjetë kundërshtar në ato që ti je i mirë. Në esencë, fillimi i shejtanit ishte kryengritja e tij ndaj Allahut xhalla xjalalu, edhe ndaj melajve, ndaj Ademit alayhi salatu vesselam. Pastaj ishte refuzimi, hidhrimi, trishtimi i tij, nervoza e tij e kështu me radhë. Për arsye se
Allahu Gjellë Gjellalu u korekruje Ademin Alehi Salat Veselam, të gjithë e dini se i mblodhi me lajqet dhe i tha me i ronë sejshde, të gjithë i ronë sejshde, pa për jashtim. Pse a thua val të gjitha me lajqet i ronë sejshde, për vetë shejtanit nuk i ronë sejshde. Për arsye se misioni edhe krijimi i me lajqve është që Allahu Gjellë Gjellalu u tregon në Kur'an, la ja'sun Allah. Nuk i bojnë gjuna Allahu Gjellë Gjellalu. Wa jef'alune ma ju mërun. Edhe praktikojnë atë që Allahu Gjellë Gjellalu hu jo jep urdrat me lajqve. Gjdo me leku e ka urdrin e vetë, nuk i refuzon Allahu të asgjë, nuk e kundështon Allahu në asgjë, edhe e kryjnë veprën edhe punin e ti me përpërkri. Pra arsye se kjo është misioni dhe krijimi i tyre në këtë dunja, që la jahsun Allah, nuk i bojnë gjuna. Bile ka me lajqet të cilat e kanë vendosë në kryjtë sejshde edhe nuk e qojnë heqë. Ka me lajqe që i vinë edhe shkojnë edhe mo nuk kthehen në hiq. Dhe me thonë misioni me lajqeve është dhe me thonë për me bo punë të mira edhe mos me i bo Allahu Gjellë Gjellalu hu me katë. Ndërsa e kundër dha është shejtani. Allahu thotë në Koran, illa iblis, eba, was tekber. Përveç shejtanit i cili refuzoj edhe boni me ndimalsi, lemje kumin e sajgjidin. Nuk ka qenë për e atyre që i kam bo sejtë Ademi Tarehi Saratu Sënëm. Allahu e ka ditë pse shejtani nuk i ka bo sejtë. Mirë po e ka pyt, në formën pytëse, pse nuk i bën sejdë kur të urdhërova? Çka tha shejtani? Ana khalaq, ana khairun minhu. Unë jam më i mirë se ai. Sikur se Ademi alayhi salatu vesselam, shejtani më i mirë se Ademi. Ai po thot vet, ana khairun minhu, jam më i mirë se ai. Khalaqtani min narin, mua më ke krijuar nga zjarri, wa khalaqtahu min tin. Ndërsa atë e ke krijuar nga kush? Nga balta, nga dheu. Për këtë arsye. Pastaj Allahu xhalla xhelalu, edhe pse e di ti përgjigjen, i tha, largou ik prej mëshirës teme, shporu nga këtu, nuk ka me të kapë mëshira ime deri në ditën e gjykimit. Tha, lem, tha, jep, afat, afatizam deri në ditën e gjykimit që ti mashtroj njerëzit e kështu më radhë. Pra kjo është esenca që shejtani e rriti mendjemallsinë e ti, e rriti hidhrimin e ti, edhe nervozën e ti, ndaj Allahu Gjellë Gjellalu edhe me lajqve, mirë po tash kuna ju ka gjujt? Aja Allahu s'ka që ka i bon? Me lajqve s'ka që ka i bon? Mirë po kuna i bon? Beni Adem, neve. Bita Ademit alayhi salatu wasalam është betuar në Kur'an që komi mashtru deri në ditën kur do dalim para Allahu xhalla xhelalu. Këtë afat Allahu ja ka jap. Mirë po ka thon illa ibadak al mukhlasin, përveç robërve të tu që janë të devotshëm. Një meselë që shpesh ndoshta kemi dëgjuar, edhe është bo pyetje se thonë kanëherë dikush mundohet me injon hoxhallar të ngushtë ose dietar të ngushtë edhe bën pyetje banale. Ose pyetje budallice thot populli, nuk ka problem. Çdo pyetje ka përgjigje. Nëse nuk e din, kthehesh në librin e Allahut xhalla xhelalu, nëse nuk e din, kthehesh në sunetën e pejgamberit alayhis salam, nëse nuk e din, i vet dietar, i vet ulemat e mëdhaj, nëse nuk e din, kthehesh në kitabe e kështu me radh. Ka ndarë me nxon ngusht një hoç të madh. S'mund kujtohet emri i tij nëse zgaboj ka qenë Imam Zuhri, jo shkolla kanë vet lidhje me shejtanin, i kanë thonë, a është i martuar shejtani? Ose pyetja tjetër, qysh o ka emnin gruja e shejtanit? Po ky hoxha i mend se mashallah, çka ka përgjigj? Ka thonë vallallin këtë dasëm unë s'kam prezantuar atë. Nuk e di, s'kam marr pjesë, nuk kem kuam pjesë marrës aty edhe nuk e di se çu ka emnin atë. Nuk ke nevojë me nxon hoxhin kusht se pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thonë ai i cili mëson diturin për me shiku edhe me sprovu të tjerët mirë për ta. Te nëse e dini hadith, e ja konsulto me hoxhin, a është hadith, a s'është hadith, hoxha mundet me tregu më mirë. Kjo meselë është se shejtani është i krijuar prej zjarrit. Edhe është e vërtetë se ai vetë po thotë Allahu xhalla xhelalu po tregon. Po a thua vallë çysh djegët shejtanin në xhenem? Allahu xhalla xhelalu po thotë se shejtani e ka vendin në xhenem, edhe ata që e pasojnë shejtanin kanë mëkon në xhenem me ta. Ndërsa xhenemi është zjarr. Çysh djegët shejtani që është i krijuar prej zjarrit në zjarr. Mirë, po këta njerëz të cilët e bojnë këtë pyetje vetëm pak kishin me mendu rreth krijimtarisë së tyre. Rreth formimit të tyre. Rëth arjes të tërë në këtë dunja, s'kishën me popë këtë pytje. Për arsye se na prej qkafit jemi të kryum, prej dheut, a jena na dhej që tash? Jo, jena njerë, sot. Prej qkafit jemi të kryum, prej një pik uj, dhe një spermatozoidi shumë të vogël, që Allahu Gjellë Gjellalu u thot është një pik uj. Mirë po, a jena uj na që tash? Jo. A ka mundësi dikush me na dënu neve dhe me na ndëshku me dhej edhe me uj? Ka mundësi. Vallahi vesh me marr bosat e dheut me djujt me ta kanë mundësi me të mbyt. Po ti je krijuar prej dheut, a ka mundësi me dek? Ki mundësi me dek. Po me ujë je krijuar, a ka mundësi me të mbyt me ujë? Po me ta fut kryt në një kof ujë, vdes. Edhe shejtani kështu. Ai është i krijuar prej zjarrit, po nuk është zjarr.
Ai do digjet në zjarr, mirë po për momentin shejtani nuk është zjarr, është i krijuar prej zjarrit. Kjo vetëm një meselë sa për sqarim. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, inna shejtana la yajri, vërtet shejtani ec, çarkullon në trupin e njeriu sikur se çarkullon gjaku. Kjo është shumë e vërtetë. Mirë po ai të kishte me çarkullu në trupin ton sikur se është i krijuar prej zjarrit, ai kishte me nakallëve. Mirë po, kuptimi i hadithit është se prezenca e shejtanit është në trupin e njeriu, edhe pse ai është i krijuar prej zjarrit. Mirë po, ai është në trupin e njeriu sikur se çarkullon edhe et gjaku i tij, për arsye se në çdo moment është i gatshëm për me të mashtruar edhe me të larguar nga rruga e Allahut xhalla xjalaluhu. Është çudi interesante se shejtani e pranon që Allahu xhalla xjalaluhu është krijues, është furnizues, është ai që jap jetë edhe ai që merr jetë. Mirë po, megjithatë, ai që e ka këtë dituri shejtani, nëse nuk është në praktik, në vepër, nuk i bën dobi as njeriu as shejtani. Pra njeriu nëse ka dituri, edhe nuk e praktikon çat dituri, ky është njeri shumë i keq. Për arsye se këto argumente që e ka, këtë dituri që e ka fitu, ka me pas argument para Allahu xhalla xjalaluhu në ditën e kiametit, se më thon ti ke ditë, mirë po nuk ke vepru. Kështu të shejtani se shejtani e din, mirë po është i larguar prej mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, çka është më e çuditshme këtu se shejtani kërkoi prej Allahu xhalla xjalalu që diti që është krijues, edhe ai që jap jetë edhe merr jetë, i tha: "O Zoti im." Shejtani e pranon që ka Zot. Edhe i thot: "Ya Rabbi, O Zoti im." Mirë po, kur e vendos njeriu me shtin në kufër, kur të shtin ty edhe mua me bë kufër, me dalë jashtë fesë, çather thot: "Inni akhafu Allah rabbel alamin." Çather gënjen shejtani, thot: "Vërtet unë i frikom Zotit, apo ti unë ti e bone që të punë, mirë po nësë që më razime e boti këtë punë, pra syrës unë i tutë në Zotit, e ti së që tutë e Zotit, amton. Po ajo është iniciatori që të shtimi me po kufër, edhe mos besim edhe refuzim daj Allahut xhalla xjalaluhu. Thot, ndhirni ila jomi ju bathun. O Zot, lem thot, deri në ditën, kur do të rinjallën njerëzit para teje. Allahut xhalla xjalaluhu, që kemi përgjith, kale, fakhruj minha fa inna ke rajim. Largohu, ik shporu nga këtu se ti je i malkuar. Wa inna alejke lanete, dhe mbi ty dhe me ty është laneti, mallkimi Allahu xhalla xjalaluhu, ila yawmiddin, deri në ditën e gjykimit. Pra Allahu xhalla xjalaluhu s'ka mëshirë ndaj shejtanit, e ka larguar mëshirën e shejtanit, për çka ata dhe fjala lana është larg mëshirës mallkim, mirë po edhe larg mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Kërkojnë nga Allahu afatizim deri në ditën e ringjalljes, për çka? Për mu pendu shejtani? Jo, për më kërku falje, jo, mirë po për mashtim, tradhti, kurtha e kështu me radhë. Pasi që u largu shejtani nga rruga Allahu xhalla xjalaluhu dhe nga mëshira e tij, ai prap mat keqbërsinë e tij që e ka, mat fatkeqësinë e vet që ka ka si shejtan, ai nuk e la mangu edhe pa e shpalos vizionin edhe plan programin e tij. Këto partijat ju bëshini kur dalin para zgjedhjeve, po e shpalosin programin e tyre. Ta mbaroj këtë, ta bëj atë, ta ndërtoj këtë, ta marrë në punë atë e kështu me radhë. Atë. Mirë po, në fund, sikur se shejtani, atë këtë kelam fati thënë arabisht, fjalë boshe, palidhja rrena. Shejtani e shpalosi plan programin edhe vizionin e ti, edhe na kallëzoi se çka ka me bë. I kallëzoi Allahut edhe i kallëzoi bijve të Ademit, pra bijtë Ademit subhanallahu për fat keq shkojnë mbas rrugës e tij. Çka tha? قال ربي بما اغويتني لازينن لهم في الارض ولا اغوينهم اجمعين الا عبادك منهم المخلصين فاوزتهم për shkak që më përzune, më largove nga mëshira jote, un do t'u zbukuroj tekshiat atyre në tok, ku na atyre neve bita ademit do t'ja zbukuroj tekshiat njerëzve në tok, dhe të gjithë ata do t'i largoj nga rruga jote, përveç atyre që ti i kjep sinceritet, edhe të cilët janë sidikin, sincert, mohlisin, e kanë njetin edhe zemrën e pasër. Këta njerës nuk më i me mashtru, për ndryshet të gjithë njerës i tjerë i mashtroj. Shejtani fushatën e ti e ka vendosë në tokë. Allahu xhalla xjalaluhu po thotë, le uzejjinen në lehum fil ard, kom ju zbukuru aty në gjerat e kësia në tokë. Shejtani këtë punë e ka në tokë. Saj nuk merret me ata që shkojnë mbi tokë, megjithëse s'ka jetë mbi tokë, mirë po ata që fluturojnë nuk merret me ta.
Merët me ata në avion që hypin, mja u haru Allahu Gjelle Gjelaluhu, mirë po pak turbulencët aeroplanit me një herë dhe me thonë të gjithë drejtonë, muslimon e jo muslimon, amëtën, o zëtë pështën, amëtën, pëse e shë vetën që është në hava, edhe shumë poshtë është, tu dhe nga friga, nga vdekja, kështë më ratë. Shëtanit e me thonë, gjdo moment mundohet me të haru Allahu Gjelle Gjelaluhu. Mirë po a thua Allah dhe zërë dhe ndëruar dhe motrat ndërum, nëse një njeri i cili e punën një zanat 50 vjetë, ose ma pak, ose ma shumë. A thua val, nuk bot kë ekspert për qatë lëmin, a nuk bot zanat li i mirë, a nuk ja jep hakim punës. Më kujtot një profesor e kemi pas, ka qeni vjetër, Allah më shiroft, na jep ke landën e hadithit, sahihul muslim. E spjegoj ke muslimën. Mirë po qaq bukur edhe qaq mirë, këtë përmenë që i spjegoj ke, thëjshë masha Allah, tënë. Po e vrejta dhe më thonë se ajtë që 35 vite e japë qatë njëtë në landë. Viti 2 dhe më thonë që 35 vjetë e japë njëtë në landë edhe e kam su landën përmenë që apëtanë. O po profesion për librin sahihul muslim, gjdo hadith bilim me ata transmitus të krejti dike përmenë që. Ky njeri dhe më thonë që është marrë me një shkencë, ja ka japë hakun edhe është bo zanatli i mirë. është bo ekspert i mirë, e një landën e vetë mirë. A thua valë, edhe pse s'bon me bo krasim, shejtani prej që ju largu prej gjennetit. Prej që ju largu prej mshirës Allahu Xhella Xhelaluhu e ka një profesion. E ka një eksperiencë shumë të madhe, shumë gjatë. Puna ti që ka është, me i largu edhe me i deviju njerëzit nga rruga e drejtë e Allahu Xhella Xhelaluhu. Këtë punë e ka shejtani. A u bo eksperiencë i madhe? A në gjelemin e vetë mirë? A ka ndonjë argument që duhet me të argumentu ma shumë për arsye se shejtani është ekspert edhe është armik shumë i madhe kundër njerëzit? Për arsye se e para u hakmar ndaj bive të Ademit për shkak që nuk i ronë sejsh dhe Allah e përzuni prej mshirës ti, edhe tash u ardhë edhe hakmerët ndaj kuj, ndaj njerëzë. Do më thonë, profesioni i ti është shumë i qarë, eksperienca ti është shumë i gjatë, edhe puna e ti është shumë e paledhshme. Asë njëherë nuk lodhe deri në ditën e gjykimit që njerëzit ka me i mashtru nga rruga e drejtë. Ky është shejtani, prej që është prejartuar nga gjeneti, nga mshirë Allahu Xhella Xhelaluhu, nuk ka pun tjetër vetë se humbjen e njerëzve dhe dëvimin e tyre. Kjo punë e palodhshme dhe eksperienca e gjatë e ka bërë atë shejtanin të çpik arte edhe metode të reja për devimin e njerëzve. A ki po një njeri sa më shumë që punon, merr zanat, e sheh veten domethënë që ka mësuar diçka më shumë, nuk e ka ditë. Një sikurse dituria, sa më shumë që lexon, e sheh veten që je më ignorant edhe xahil. Kështu edhe një zanatli, i cili merret me një profesion të vetin, sa më shumë që e punon se ato, aq më shumë. Këta mekanik ta ke pa përpara kanë punu me një dalë, me një çikiz të vogël, tash ja kanë pru kompjuterin, veç e vendosën në makinë dhe kanë thonë kret gabimet ku i ka. Domethënë, është aktivizu metoda e re për çka? Për me i gjetë gabimet e njerëzve, ose gabimet e makinave kështu më radh. Shejtani këtë punë ka dhe është avancu në ato të vetën për arsye me i largu njerëzit edhe ka çpik artë të reja për me i largu njerëzit nga rruga e Allahut Xhella Xhelaluhu. Prej tyne po i ceki shkurtimisht, pika e parë që shejtani ka më eksperiencë të madhe për mashtrimin e njerëzve dhe devijimin e tyre nga rruga e Allahut Xhella Xhelaluhu është zbukurimi i të kotës, i të keqës. Të keqën shejtani ta zbukuron. Për arsye se e kota batili ka një foto të keqe, ka një figurë të shëmtuar, për këtë shejtani mbështetet në të duke mbuluar dhe zbukuruar atë me petka të ndryshme të bukura simpatike për njerëzit. A keni pa një njeri nëse don me bosë hire, më bosë hirbaz magjistor, ai duhet me bë kufër. Kjo është punë e keqe, është punë e kot, batil është, se hiri është haram me bë. Mirë po shejtani ja zbukuron. Çuçi ja zbukuron? Thot më sporti kimë bë autoritet. Kanë me tarë njerëzit, sikur se burdushit që i shkojnë këtë Kosovë, apëtën. E para, e dyta, ki me bo pare. Ki mu kom pasanik njeri, apëtën. Vjen një njeri, 500 euro të lënë. Ani këta të jashtit, që i po vindë, me thonë mërgjimtartë, këta së këshyri, në vetë sa, e qelë kuletën edhe sa të mundet gjumë franga. E treta, thot, ki mu kom njeri, që ki me pas pun me njerëz tjera dhe mi audit problemet e njerëzve në shtëpi e kështu me radhë, e na jena njerëz të intrigave që na intereson kjo punë. Qështu shejtani ta zbukuron për shembull sihrin, një prej sendeve të kota të batil, edhe të shtin me punonte. Ose ta zbukuron adhurimin e putave. Me shkun tyrbe, thot është mirë, i lën 5 cent ose 10 cent, e fiton domethënë një tarmë, e fiton fatin tënd, shkon taj magjistari, ja jep 1 euro, 2 euro, një havli ku ta dione, ai ta ka thon fatin tënd me kont kimu martu, a kimë pas fëmijë, a kimë kon pasani, ka fukarë, kështu më radh. Domethënë sendet e kota batilet
Shejtani ti zbukuron edhe të shtin dhe më thonë prej kësaj dere që haci nuk është gjo, shko një herë mas andaj pendohesh të Allahu, Allahu ta përanon pendimin e kështu më rallë, edhe kështu shejtani i ko këtë cytjet, mas andaj na ta zbukuron në tërprejljen e farefisit. Kjo është keq, Allahu Gjellë Gjellalu hu pëthët, Allah ta këta u erhamekum, mos me i këput, mërdhanit farefisnore. Shejtani me njerë ta shtin me ndë, thot, kur u kuna i ti ti zmarami herë. A u ardhën një herë, apëtan, të ka dikë kjo, e ki martu, këtë, e ki bo, këtë, këtë, edhe s'ka alkur, pëse pishkon ti? Qëto shejtani të më thonë të nëzhen, mirë po muslimani vërtet, besimtari vërtet, duhet me mëshem këtë derë, duhet me gjithë arsui me thonë se, vëllaj që më pas ka ardhë, po unë du mishku, për hirë të Allah, të gjelalu, du me vizitu. Pika e dytë që shejtani e gjenë atë rugicën e vetë për me ardhë të këtë mirët edhe me i mashtru, është emërtimi i të metave me emrat bukur, simpatik edhe dashur të njerëzit. Sande të këqia, gjunahet thjesht, haramet, shejtani t'i zbukuron me emërtimet bukra, për arsye që vetë dëshira njeriut, ka dëshira dhe ka epsh me ndi që ashtu që. A e dim pëse është e keqe? Mirë po dënë mi thonë diqysh tjetër për arsye se shejtani ja ka zbukuru, për arsye se dënë me divijun nga rruga Allahut, për arsye se dënë me shti në gjehnem, se për arsye se është vetë i futur në gjehnem, edhe nuk ka qef më konë vetëm egoist. Mirë po dënë mi marë dhe dëgjemat me veti për me i futë në gjehnem. Ademin a.s. në gjithë të dim se e ka mashtru. Këtë dëgju për e gjallarëve se shëjtoni e ka mashtru Ademin a.s. Qështë e ka mashtru? I ka thonë hapre që asaj pëmës të së ta kanë dhalu. Oshtë shumë e vërtet. Mirë po qatë pëmë, qështë e ka zbukuru shëjtoni? Që asaj pëmës, qështë i ka thonë shëjtoni? I ka thonë Ademit a.s. Hel edulluke ala shëgjeratil khuldi wa mulkin la jebla. Thot, Ademit tregu o Adem, a do me të kalëzhu diqka të mirë, nda një peme e cilë është dhe më thonë, e pavdekshme. Nëse e hanë që ato, jetë i pavdekshme. Që kjo është e mërtimi i keq i kësaj peme që ja ka po shejtani. Pem e pavdekshmeris. Nuk i ka thonë, me bo me hongër qatë pem, ose qatë molla, dorë, dhe që ka ukona e që ka hongër, ki më koni pavdekshme. Mirë po i ka thonë, atë spjegoj diqka, atë regoj diqka, që nëse hanë qatë pemen e pavdekshmeris. Që kjo është emërtimi i keq. I shejtanit i cili dhe më thonë, i emërtan sende që ka jonë gjuna, që ka jonë të këqia. Ademin Alehi Salatu Selam, Allah është tinin gjenet, ja kryoj grun, ja kryoj gjenetin, i tha tonat mirat, edhe i tha krejt është e jotja. Hini, pini, fleni, hani, që ka doni i boni, për vetë që asaj peme, mos ju afroni. Për arsye se që aty është ndales. Shejtani, e pojti që Ademi Alehi Salatu Selam, për i shkon synit e që ajo, edhe ja zbukuroj, ja stimuloj, edhe i tha, nëse han këtë pemën e pavdekshmërisë, edhe nëse jeton në sundimin e pashdukshëm, ki më konë gjdo herë në gjene. Ademi a.s. u mashtru, haroj, gaboj, pa i gaboj për nësë duhet me gabu. Nësë duhet me gabu për arsye se a i ka vdek. Ademi a.s. ka vdek. Allahu Gjellë Gjellalu në ka tërhek në vevrejtjen. Një ras në Siri, një hoqë i malë, duke kaluar një gjenaze, po i thot në zonë si ti, po e këshillon, po e merë për dorë edhe po e ndalë, pra arsye se duhet me respektu gjenazën, duhet me japë përparësi gjenazës, duhet me ndërru gjenazën, e për fatë keqë këto vlerat gjenazës edhe këto edukata, këto regla kanë hupë të poplë janë. Sot mas lartë i të shkun gjenazë, njeri është i gatshëm për me dalë në balafacim me ty more edhe pse ti i ki gjenazën në kerë, që nuk i intereson në ti, intereson vetja ti dhe puna e ti. Asë nuk t'ja përparësi, bilim nëse ti mundosh me hi, ta qonë dorën, thot ku për shkon, apo më shë që unë këmë përparësi, e nuk e din të më thonë se ti kitë vdekuri. Ky hoxha i madh, për ndonë në zansin e vetë edhe për i thot, du me të tregu diqka, du me të mësu diqka. Tha kjo gjenaze që shkoj, që kaloj, sa du të me respektu, nëse je ullum du të më qunë kom, nëse je të folë du të me hesht, nëse je duke esht du të më ndonë, nëse je ke përparësi, du shmi apëti asaj përparësi, e kështë më rafë. Tha, për du me të apu një pytje në zansin. Tha, qëfar pytje? Tha, nëse që kjo gjenaze, kjo i vdekur, zgjohet, edhe pse na nuk bën vaki, apëtan, po para gjykojme, apëtan. Tha, që këthejet edhe njëherë në këtë dunja. Tha, qka kishte me bo? Tha, na e dim që nuk këthejet, po vishë si pytje për të bëj. Tha, po hoqë, tha, mësën vetë, tha, ti e din ma mirë, tha, ti e mësu si jam, apëtan, hoqëja jam. Tha, unë nuk i di. Tha, po vishë supëzojmë, qka për ta mërmendja? Tha, valoj, hoqë, tha, mu ma mërmendja, tha, se nëse kjo i ngratë, kjo i ndjerë, kishte mu quë dhe njerë, edhe pse nuk quhet, tha, kjo kishte me punu pun të mira. S'kishte me po keq, apëtan, s'kishte me lonë asë një pun të mirë, përvecë me punu. Tha, përgjigje është, mashallah, 5 e kim përgjigje. E kim marë notën, kalusë është, apëtan. Shumë e sakë, mirë për tha, veç për du me shtu diqka. Tha, qka? Tha, aj që ju dek, aj nuk këthejet mu. Edhe të kalzoha në fillim se nuk këthejet. Aj që ka mundë si me po pun të mira. Unë e ti jena gjallë. Unë e ti jena gjallë, unë e ti mundë me po pun të mira.
Edhe Ademi alayhi salatu wasalam e ka hunger atë pemë edhe ka gabu. Allahu xhalla xhelalu po na tregon, mirë po ne s'duhet me gabu me ndjek shejtanin, edhe me shku hapave të tij, për arsye se Allahu xhalla xhelalu po thot në Kur'an, "Wala tattabi'u khutuwati shejtan." Mos i pasoni, mos i ndjekni, mos shkoni hapave të shejtanit. Aje nuk e ka një hap, po e ka shumë hapa. Për atyre se ndër zbukurimeve që shejtani ju jep gjunaheve, mëkateve, harameve, emrave të mirë, njerëzit që praktikojnë praktikimin e shejtanit për me i hup njerëzit nga rruga e drejtë, këta e kanë marrë të njëjtën metodë që i kanë jep emra, emërtime të ndryshme gjërave që janë të ndaluara. Si për shembull, trashëgimtarët e shejtanit e dini ka shumë, ka edhe shejtan, ka edhe njerëz që trashëgojnë shejtanin, edhe marrin mësim prej tij edhe mësojnë prej tij. Unë kam fjalën për njerëz. Trashëgimtarët e shejtanit nga njerëzit që i kanë marrë nga emërtimet e shejtanit me emra të dashur e simpatik për njerëzit, të cilat i dëshirojnë epshet e tyre. Për shembull, për alkoolin çka kanë thonë? Është nëna e gëzimeve. Pa ato nuk ka gëzim, thonë. Ata e dinë se alkooli është haram, shumica e dinë ç's bën, thonë, ta merr mendjen, të pinë. Mirë, po çka kanë thonë? Është nëna e gëzimeve. Shyrret ta bën alkooli, thonë. Hoqëm, na s'po bëjmë gjë, thonë, menze çato i pak, thonë. Emërtimi i shejtanit, thonë, menze, shyrret, gëzim, çka po thonë ti më shumë, thonë. Domethënë çtojnë emërtimet e shejtanit për shkak se kjo është një vepër e ndaluar. Mirë po shejtani nuk i thot direkt, edhe njeri nuk i thot direkt mos pi alkool. Mirë po, që për rrohesh, alkool na spopim shumë ata një. Veç pak menze që aty po pim, pak e po hajm, pak e edhe pesbukuron me zlisin, diçysh, po alkool nuk po shkon kur gjë. Kjo e para. E dyta, kamaten që është haram, që është riba, që është ndaluar rrepsisht, Allahu xhalla xhelalu ka ndaluar në Kur'an, këta njerëz çysh e quajnë? E quajnë fitim prurës. Nuk i thonë kamat, po fitim prurës. Ose i thonë dobi, me pas dobi që ato japtan, ose interes i vogël. Hoqë nuk ka, shumë pak interes i vogël është japtan. Ai banka që ta fere ka, që të moto e ka banka, interes i vogël, si të shtin ti atë, interes i vogël, të një prit interesin e mesen, edhe të mëllë, si kurse gjunaat që jonë të mëllaja, edhe botë kiameti kur t'hin aty. Ata nuk thonë ka kamat, japtan. Mirë po ka fitim prorës, është fitim prorës, dhe më thonë, ka dobi, besa dikush edhe pithat, shpenzimet kujnë të bankës. Shpenzimet e bankës po i qunë kamat. Ato letrat që i ndreqin bank, që ato e në kamat, dikush po i thotë, jo, ato e në shpenzimet bankës. Ka dalim, ulemaja, alhamdulillah, e kanë caktu që dosend. Shpenzim, kamat, riba, dobi, fitim prorës, fitim humbjes, e kështu me rallë, mirë po dije se nëse hin në menjetë për me marë interes edhe kamat, dije se ti ke pas punë me nanën tënde. Shkurt, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë. Allahu xhalla xhelalu thot në Kur'an, "Alladhina ya'kuluna ar-riba", ata që hajn kamat, "la yakumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas." Ditën e kiametit kanë mëquar si ata të pit, si ata që i kap goditja çytjet e shejtanit. Keni pa njerëz se cilët janë smut për e gjemve. Ki pa bojnë domethën xhera pa lëvizje, lëvizje pa kontrollume. Kta janë sikurse njerëz e pit. Kështu ata Allahu xhalla xhelalu i quajnë të cilët marrin kamat në këtë dynjë. Ndërsa zhveshjen e quajnë ata trashëgimtarët e shejtanit, zhveshjen e quajnë emancipim, e quajnë ecje me kohën, me ecje përpara, përparim e kështu me radhë. Po lexoj një ditë, tha, pse tha ajo Bjondina, tha, e vendos orën në këmbë. Nuk e qet orën në dorë, mirë po orën në këmbë. Kjo është lloj barceletës, ka dhënë me tregu, se edhe na janë njerëz, na lexojmë. Tha, nuk e di ta përgjigjen, mirë po isha kurështar me ditë. Për arsye tha, e ka dëgjuat fjalën atë forën, tha, ecë me kohën. Edhe e ka qit në kohë edhe do me ecë me kohën, tash e thon. E këta njerëz do të thonë lakuricimin, edhe zhveshjen, edhe hekjen e rrobave, hekjen e turpit, moralit, avretit, këta njerëz e quajnë ecë me kohën. Po ecin ton, jo, na ja kena kalu luk, ja, na ja kena kalu kohës. Na në Kosovë ja kena kalu gjitha shteteve edhe jemi shteti i parë. Përveç Afrikës e kom cek po e cek i prap, aty nësë mundemi u kalu. Me që se ata nuk e shojnë emancipim edhe demokraci zhveshjen, se ata kanë adet edhe tradit. Nëse është dhe me thonë emancipim edhe zhveshje, nësë mundemi u kalu Afrikanve. Ata dolin lakuric. Mirë po dhe na, po mdo këtë ka orë koha që pëdojnë me dolin lakuric për fatë keq. Trashëgimtarët e shejtanit, ata që e zbukurojnë një gjuna edhe një të keqe, një lloj X këngëtarën e brisht, këngëtarën e zhveshur,
këngëtarën e degenerume, këngëtarën e poshtrume e lavire, këta njerëz çështë quajnë, nuk i thonë me këto emra që i thonë në xhami. Po ata i thonë filan artistja, artiste e kanë bëu, thonë, dej dje s'ka ditë, domethënë çka është muzika dhe çka është konga, ndërsa domethënë sot e ka bën një klip që aty me 5-6000 euro, edhe ka dal lakoriç, edhe i ka marrë një 3-4 gomar, më falni, pardon, para jush, me kthyç aty me to, edhe domethënë e ka bën nomin edhe del në top listë se kjo është artistja edhe aktoria e top channelit edhe e top videot javës ose muajit ose vitit e kështu me radhë. Një këngëtare që s'ia vlen me fol për ta, një këngë që është shumë pali dhe banale, një këngë që është degenerim për rinin ton edhe për fëmijën ton, këta ja japin titullin se është artiste edhe është me famë. Gjitha këto gjinohe i quajnë me një emër se këto janë art. Po, ju kam bërë me na ka thonë neve se çka është arti. Ne dim çka është arti. Degenerimi nuk është art. Art është diçka knaci. Art është domethënë ti me shpiv diçka edhe me bë diçka të mirë, me tregu domethënë me i paraqit popullit tën diçka të mirë, ama nuk është art degenerimi, nuk është art alkooli, nuk është art lakuricia, nuk është art amoraliteti, nuk është art kamata e këto më radh. A këto janë arta? Nëse këto janë art, na paske marrit domethënë vendin e parë në botë, se sipas ka ditë konkurs se çka është art. Pika e tretë që shejtani mundohet me i largu njerëzit dhe me i deviju nga rruga e drejtë është emërtimi i adhurimeve, sendeve të mira i emërton me emra të këqija, e kundër të asaj të parës. Të parat emra të këqij, sende të këqija i emërton me emra të mirë. Gjunat i bën të mira, halal. Ndërsa në këtë pikë, shejtani në pikën e tretë, emërtimi i adhurimeve, ibadeteve, njerëzve, davetive, ulemave, dietarëve, pejgamberëve, të cilët kanë thirrur rrugën e Allahut xhalla xhelalu, shejtani ju ndihmon njerëzve për me i shajt edhe për me i etiketu ata për arsye që mos me pranu këshillën e Allahut xhalla xhelalu. Shejtani mësoi intelektualët e popullit Ad me i thon pejgamberit Hudit alayhi salatu wassalam, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Çka i than populli Hudit alayhi salatu wassalam kur i thirrën rrugën e drejtë, than, ne po të shohim ty nga mendjeletët. Ti je njeri i lutur, më thon. Subhanallahu pejgamberi alayhis salam, Hudit i ka thon. Ai ka thon, hesni rrugë drejt, adhuroni Allahun, s'ka zot tjetër. Shejtani i ka shtij ata intelektual, ata mushrik që kanë qenë atko i kanë mësuar ata s't kanë ditë vet, sikurse që i bëjmë mëson intelektualt ton sot, me i shajt edhe me etiketut e tjerë. Tha, thuni këtij pejgamberit se ne po të shohim ty prej mendjeletëve dhe ne të konsiderojmë ty se je një rrencak, je një gënjeshtar i vërtetë. La ilaha illallah. Ka thirrë Allah, ka thirrë me besu Allahun, këta i kanë thonë ti je kedhab, je rënc, je gënjeshtar, je i çmendur, je i lutur. Shejtani mësoi me i thonë Shuajbit alayhi salatu wassalam, populli i tij kur e thirri Shuajbi alayhi salam, tha, ejani në adhurim, besoni Allahun, nuk keni zot tjetër përveç Allahut. Çka thon? La in tabatum Shuajban innakum idhal khasirun. Shejtani ju tha aty në vetvë, popullit vet, sikur se po i thojnë edhe sot popullit ton, shejtani, nëse e pasoni Shuajbin, nëse shkoni mbas tina, innakum la khasirun. Vërtet ju jeni të humbur, ju jeni budall, ju jeni të çmendur, ju jeni të devijuar. Subhanallahu, pejgamberi kanë thirrë në rrugën e drejtë, shejtani domethënë me atë bindjen e vet, me atë inatin e vet, me atë çmendurinë e vet që ka ndaj bëni ademve, i ka thonë edhe pejgamberit alayhi salatu wasalam, thuju njerëzve se këta nuk janë njerëz drejt, këta janë njerëz të lutur e kështu me radhë. Ky mësoj kufart, kër e shetet me i thonë pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe mërmërtu me emrat të ndryshëm, sikur se i thanë magjistar, poet, i qmendur e kështu më radhë, ndërsa Allahu xhalla xhelaluhu ja u kthej atyne, duke thënë se vërtet pejgamberi alayhi salatu wasalam, fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Pra ti përkujto me Kur'an, fol me Kur'an o Muhammed alayhi salatu wasalam, se me dhuntin e Zotit tënd ti nuk je asfaltor e as i qmendur. Dhuntia Allahu xhalla xhelaluhu që është me ty, ti nuk je as faltor, as magjistar, as nuk je i çmendur sikurse të etiketojnë ata ty. Ndërsa në ajetin tjetër thot: "Wa ma huwa biqawli sha'irin." Ajo nuk është fjalë e ndonjë poeti. Se mendon ata kurajshit se fjala Allahu xhalla xhelaluhu çen ka poezi. Edhe thonë se ky e ka shkruar vet Muhamedi alayhi salatu wasalam. Sikurse thonë tani sot njerëzit pejgamberi Islam Muhamedi ka shkruar Kur'anin, apo thonë. Nuk e din se pejgamberi selam ka qenë analfabet. Ati ka zbrit Kur'ani, sahabet e kanë shkru Kur'anin. Mirë po Kur'ani është fjale Allah xhalla xhelalu që nuk ndryshon. Gjithashtu tha, wala bi qawli kahinin qalila ma tadhakkarun, nuk është fjale e asë ndonjë faltori
ndërsa ju pak po përkujtoni, të nzilu me Rabbil Alemin, ndërsa ajo është zbritje prej Zotit të lartë, Allahut Gjelle Gjelalu. Shejtani është ai që po i mëson gjahila tonë sot, me thonë atyre që kapën për sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe praktikojnë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, pa marrë parasysh prej mashkujve apo prej femrave, po i mëson intelektual tonë sot me thonë se këta jonë radikal, këta jonë terrorist, këta jonë vehabist, këta falen ndryshe, këta marrin pare, këta bojnë kështu, këta kështu, këta ashtu. Shejtani po i mëson këta me thonë, po subhanallah, njeri po thot falesh ndryshe, po kur i arë në xhami ti me mpa që unë falë në ndryshe, këndi ki pati të falë që i falë unë ndryshe, baba nuk të falë, ti nuk falesh, gjali nuk falet, jeni gjahila, jeni mushrikin të shpija kret kompleta, më thonë, në xhami nuk ka ardhas njëherë, ndërsa vjen më thua dhe ati tjertit, i thush se ju falen ndryshe, po kënde pave që po falet ndryshe ti, ose thot po falesh si grat, po kur i ki pati grat, ti koke ken njëri i keq, paske hypë në qardak me i këshyr grat që shpo falen, ose i thot se këto për vendosin shamin për x arsyen, ose këta me mjekra, ose. Këta ju njerëz radikal, ne kam pru një islam radikal. Po qëfar islami mërë? Na thrasim Kur'anën në sunet pejgamberit alayhi salatu wasalam. Nëse që kjo është radikalizem për ty, atëherë ty që t'ja kunopin vetit edhe mbyte vetën. Mas mirë e ki, apëta nëse smullësh me ndajt me muslimon të vendit tëndë, me bashkëllëtar të qytetit tëndë, atëherë largohu, ik. Jo shkoni, na s'kena ku më shku, që kjo toka janë. Na qëtu kena mendej, me lejnë Allahu Gjelle Gjelalu edhe kena mu forcu. Porusia Allahu Gjelle Gjelalu është për gjithë njerëzit. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mos vdesni ndryshe vetë se musliman. A që e praktikon sunetin, let vazhdon me praktiku sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. A që e kalon praktikimin e sunetit, leta praktikon sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ndërsa neve na mbetet me i thonë atyne, mutu bi ghayzikum. Vdisni matë nga dhënimin që e kini mrenda, matë zgënimin që e kini mrenda për muslimon, me që ato kini me tek. Na po e shojmë, sot, subhanallah, se në për vendet ndryshme flitet për hoxhallar, flitet për bashkësi islame, flitet për xhamia, flitet për njerëz. Kush flet? Kret gjahilat, kret njerëz të cilët nuk frekuentojnë xhamin edhe nuk kanë njohuri me xhamin. Unë jam i mendimit nëse një njeri që vjen xhami edhe thot, hoq, a ka mundësi me mama sqegu çka mjekra, çka vehabi, çka është pantollë të shkurtë, çka është shamia, çka është falja ndryshe? Ati muj me fol me ta, për arsye se ky është frekuentues i xhamisë dhe i kupton sendet. Ama një njeri që nuk është as mbështet islamit, nuk është në xhami, nuk është në shtëpitë e Allahut, nuk është në ders, nuk është në përkujtim, është larg muslimanëve. Kti mund dalmi ai tregu se çka është feja? E këta njerëz do të thonë shejtani po i mëson se ju po jetoni me njerëz, mirë po, këta njerëz janë radikal. E këtë radikalizëm për fatkeq, një pjesë kemi pas trashëgim prej hoxhallarëve. Po thonë me dy kushte. E para, hoxhallarët tanë vjetër kanë qenë me mjekra. Hoxhallarët tanë vjetër e kanë ditë ilmin edhe kanë mësu, mirë po, tjetër gjë është ajo që s'kanë mujtë me praktiku për shkak komunizmit edhe enverizmit. Që ata i kanë ditë dhe mesele, po për arsye që s'kanë guzoft, nuk kanë mujt, isha Allah o Gjelle Gjelalu ja u falë. Dhe për shkak tjetër, për arsye se ky radikalizm që ka ardhë në Kosovë, ky ka qenë, që pe qëtujt i kena malëna, në qëtë Koran shkruun gjithë të sendë, sikur se ka thonë ai shejku, është një debat, e ku më kazu, për e kazu i korab, thët, është ullë me hongër buk me një hojzë, dhët, apo më kazon prej kuna o bo që kjo salat. Thot se ju po thoni se në Kur'an çdo send shkruan edhe lexon. Thot po është e vërtet, çdo send është në Kur'an. Thot unë e kam lexuar Kur'anin, po nuk e kam gjetë se ç'kjo sallat që po hajmë unë ti po drekojmë nuk është e shkruar në Kur'an. Thot pritim një minutë. Ka shkuar te kuzhinieri, ka thonë çka ke qitën këtë sallat? Thot vallahi çka si jap një fakturë, një menu i ka lexon. Shkon hoxha ja vendos përpara, thot çe, edhe ajetin fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, pyetni ata që din për atë që nuk e dini. Thot që unë e gjeta, thot salatën në Kur'an, edhe që ka pohajmë në ti. Edhe, thot unë kuzhinjer nuk jem, asë nuk jem zruptar, asë nuk jem mekanik, jem hojgj. Allahu Gjellë Gjellalu, thot në Kur'an, fes elu ehle dhikri, in kundum la talemun. Vet një ata që din, për atë që ju nuk e dini. Unë shkova veta kuzhinjerin, që ka ki vendos, a im ka vëzoj, që kjo është në Kur'an. Çdo sa ndon Kur'an aftën. Nëse ne nuk i dimë të gjitha, edhe normal që nuk i dimë të gjitha, duhet më kthyte ai i cili e din profesionin e vet. Edhe pika e fundit, metoda e shejtanit për me largu njerëzit me i devijuar nga rruga Allahu Xhelel Xhelaluhu është pengimi nga e vërteta.
Çdo sen çka është vërtet, çka është hak, shejtani mundohet me pengu edhe me largu, për arsye se vet është betu. Edhe ka thonë, qale fe bima adhwaitani, thot o Zot, o Zotim, për shkak që ti me largove nga mëshira yte, la aqudanna lahum siratal mustaqim. Do të ulem edhe do t'ju mashtroj aty në do t'ju dallisi rrugën e drejtë. S'kan me ndjek rrugën e drejtë, komi ushtramnu rrugën e drejtë. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim. Pastaj do t'ju vi atyre përpara, do t'ju shkojnë njerëzve përpara, do t'i mashtrojnë nga ana e përparme. Wa min khalfihim, edhe për mbrapa, nga pas. Wa an aymanihim, edhe nga djathta e tyre. Wa an shimailihim, edhe nga majta e tyre. Wala tajidu aktharuhum shakirin, nuk kemi gjetë o Zot shumicën e tyre që janë falendërues. Edhe është e vërtetë se shumica e njerëzve në botë nuk janë falendërues. Sa miliardi ka bota? 7 miliard. Shumica e tyre domethënë nuk janë musliman. 5 me 2 para fersë, gati 2 miliard musliman. Po prej këtyre muslimanëve 2 miliard, sa janë falendërues ndaj Allahut? Qalilun min ibadi yashkur. Pak prej robërve të mi janë falendërues. Për arsye se shejtani është i mashtruar prej katër këndeve, për para, për mbrapa, gjatë asmajtas. A thua vallë, pse nuk i mashtron shejtani nga lart? Se e din që Allahu xhalla xjalaluhu është mbi ta. Sikur se ka thonë Katad, edhe me këtë po e përfundoj. Thot, mëshira Allahu xhalla xjalaluhu vjen nga lart. Shejtani nuk mundet me depërtu mes teje dhe mes mëshirës së Allahut xhalla xjalaluhu, po ai depërton në përkande të ndryshme. Depërton përpara, për mbrapa, nga gjatë, nga e majta, mirë po prej largit mëshira Allahu xhalla xjalaluhu zbret ndaj teje, edhe dera e pendimit është qel kur i drejton durt nga Allahu xhalla xjalaluhu i drejton lart. Kështu që shejtani nuk e ki pengesë aty. Me pas me kërku anash nga dikush, sikur se kërkojnë tjerë, domethënë tani person, domethënë shejtani mundet me intervenu aty. Falja ose mos ja fal, ose përpara ose për mbrapa ose majtas. Po ti ki me kërku prej Allahu xhalla xjalaluhu që është lart. Ndërsa pengesë mes teje mes Allahu xhalla xjalaluhu nuk ki. Mëshira Allahu xhalla xjalaluhu është që këtë derë kalon qel. E kalon derën nga lart, mos me mujt çytjet e shejtanit me të ardhmë. Allahu xhalla xjalaluhu na rujt dhe na mbrojt prej shejtanit, edhe pse bedim se është armik i hapt, edhe armik shumë i keq edhe i trishtueshëm, mirë po prapë se prapë ne ndoshta nuk marrim sim, mirë po si do të thjet, le të mjaftojmë këto si këshilla mos pari për veten time, pastaj edhe për ju, që ta marrim shejtanin si armik, ta marrim shejtanin ashtu sikur se Allahu xhalla xjalaluhu thot më e marr armik shumë të rrezikshëm, për arsye se ai e mashtroi Ademin alayhi salatu wasalam, babën tonë, e nxiri prej xhenetit, a thua vallë kush prej neve edhe prej imanit tonë më na mashtru, Allahu na forcoft imanin, Allahu na bashkoft në xhenet, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu ju shpërblet për safrin që patet në dëgju, kërkoj falje për shkak të zërit pa ndërtuar mirëpo si dëshirë.